janë nga qytete të ndryshme, por vend takimin e kanë të njëjtë. Këta mësimdhënës u thyrën në Prishtinë për një takim me kandidatin e Partisë Demokratike të Kosovës për kryeministër. Por me që Kadri Veseli po vonohet, disa nga pjesëmarrësit duhet disi të kalojnë kohën. Disa po bëjnë muhabet, e dikush tjetër merret me telefon. Kjo derisa antarët e PDK-s po kujdesen për organizim. Pas pak këtu arrin edhe Niko Qiri. E për krati, nuk ka se si të mungoj Enver Hoxhaj që dikur u vdes te sektorin e arsimit. Ky është i pari që e merr fjalën. Menjëherë i jep një epitet këtij tubimi. Nuk ka pas një takim më të veçantë se sa takimi me mësimdhënësit e Republikës së Kosovës. Andaj ka fjalë të mira për të gjithë mysafirët. Lejoni që t'ju shprehim një njohje më të thellë, edhe në formë përkullje, por edhe respektin më të lartë edhe në formë të prestigjit për punën që ju keni bërë deri më tash. Pas i lavdëron punën që partia e tij ka bërë në arsim në 20 vjetët e fundit, i dyti i PDK-s zotohet edhe për ndryshime tjera në këtë dikaster në rast të mandatit të ri. Rritja hapësirës shkollore, rritja pagave, do të ketë kuptim atëherë kur ne e rrismi hapësirën kohore, se sa një nxënës do të qëndrojë në shkollë. Kurrikula e re është në zbatim, por ne duam që të ndodhë një digitalizim i përmbajtjes arsimore, i asaj që ka ofruar në shkollat e Kosovës. Për programin arsimor të PDK-s flet edhe shefi i tij. Një sistem i ri arsimor, i cili e bën kombinimin e dijes akademike me përvojën e cila profesionale, cile nxënësit që në shkollë fillore fillon të i karakterizoj me aftësitë e tyre të cilat i kanë. Veseli ndryshime premton edhe në sistemin parafillor. Unë jam jetuar në një sistemi i cili është i edukimit, i cili fillon nga mosha 0 vjeçare. Jo nga mosha 6 vjeçare përgatitje 7 vjeçare si e fillojmë ne. Fjalimin e tij Veseli e përmbyll edhe me zotimin për dhënien e pensioneve për mësimdhënësit që kanë shërbyer gjatë viteve të 90-ta. E kjo i entuziazmon të pranishmit. Për fund të gjithë u ftuan për koktej me njeriu që synon ta drejtoj qeverinë e re.